Mrekulli, foshnja e porcelindur i shpëton jetën nënës me sëmundje të rëndë. Një foshnja e porcelindur i ka shpëtuar jetën nënës pasi ndjeu kancerin në gjirin e saj. Klara, e dinte se diçka nuk shkonte me foshnjën e saj Matilda, pa pritur që nuk pranonte të ushqehej nga gjoksi i saj i majt. Por kur nuk e kishte imagjinuar se bëj fjalë për diçka kaq serioze sa kanceri. E hutuar nga refuzimi i vajzës për të pirë qumësh, 40 vjeçarja shkoi të konsultojë me mjekun. Pas analizave rezultoi se gruaja vuante nga kanceri i qirit. Ajo kishte një tumor masiv prej 10 cm në gjoksin e majt, pikërisht aty ku Matilda refuzoi të ushqehej me qumësh gjiri. Në saj të diagnozës së shpejt, mjekët arritën t'i bënin kimioterapinë e nevojshme në kohën kur Grenville e mundi sëmundjen. Ajo e kuptoi dhe refuzoi të ushqehej, tha Clara, dhe një infermiere që jeton në hall me partnerin Mark Warding. Mendova se ishte një reagim i çuditshëm. Matilda u shihej shumë mirë në gjoksin e djathtë, kurse në të majti nuk afrohej fare. Por duke refuzuar të ushqehej nga gjërim, ajo më shpëtoi jetën.